diçkaere, e freskët dhe shumë ndryshe po vjen. Premierat e programeve deri tash të papara në Kosovë. Për herë të parë në vendin ton, Formula 1 në aksion. Vettel kundër Hamilton, Mercedes kundër Ferrari. Super knacite, super shpejtësive të super bolidëve. Po ashtu për herë të parë në Kosovë, IndyCar Series, gara kryesore e formulës në Amerikën Veriore, drama dhe trilerët e pistave amerikane që do t'ju lënë gojë hapur. Nga lindja e largët, vendlindja e mjeshtërve më të mëdhenj të arteve marciale, vetëm për ju vjen One Championship. Superherënte Muay Thai, Kung Fu, Judo, Aikido e Taekwondo dhe shumë arteve tjera të përzjera marciale. One Championship, një kampionat i cili sjell kulturën dhe traditën mija vjeçare të arteve marciale. Nga arenat e arteve marciale, udhëtimin do të vazhdojmë në tavolinat e gjelbra të pokerit profesional, ku strategjia dhe shkatësit e mjeshtërve të kësaj loje do t'ju mbajnë në tension maksimal gjatë gjithë kohës. Probabiliteti, matematika, lufta psikologjike dhe bluffi, gjitha këto në një vend për shpërblimet multimilion dollarëshe të fituesve të World Poker Tour. Plus, nga si vjet, knaci dhe adrenalina maksimale e MotoGP, ju vjen drejte në shtëpi përmes Art Sport, programeve sportive të platformës me programet më atraktive dhe ekskluzive në Kosovë, Art Motion.